Një person në Lipjan u ndalua nga një patrull policore pas shkeljes së një rregulle të trafikut. E derisa policët po i shqiptonin tiket për kundërvajtje, i njëjti tentoi që këtë ta kalonte duke u dhënë rishfet policëve 20 euro. Për shkak të një kundërvajtjeje në trafik, policia e Kosovës e ka ndaluar një person të dyshuar. Derisa ky i fundit tentoi që t'i jepte rishfet zyrtareve policor me 20 euro. Pas këtij tentimi, policia më njëherë ka vënë në pranga të dyshuarin. Është arrestuar i dyshuari mashkull kosovar, pasi i njëjti me qëllim të mos i shqiptohet një tiket e trafikut për një kundërvajtje të kryer në trafik. Gjatë ngasjes së veturës së tij ka tentuar t'u jap rishfet në vlerë prej 20 euro zyrtarve policor. E me vendim të prokurorit kujdestar, i dyshuari është dërguar në qendrën e mbajtjes për 48 orë. Ndërkaq, sipas ekspertit të komunikacionit Noldeda, personat e tillë që mundohen të tejkalojnë dënimet me para janë rrezikuesit e shkelësit më të mëdhenj të rregullave në trafik. Vetëm se niveli rrezikshmërisë rritet me këtë fenomen, pra nuk kemi të bëjmë fare me zvoglimin. E mira të mirës është që të denoncohen edhe ata personat të cilët merren nga ona e drejtuesit të automjetit, po edhe nëse ka edhe nga ona e policisë së trafikut. Ndryshe, personat të cilët tentojnë të japin rishfet sipas kodit penal të Republikës së Kosovës dënohen me gjop dhe me burgim deri në 5 vite.